Mirëmbrëma miqtë të Anë Heritage. Në fakt një nga historitë jashtëzakonshme që letrat, votimet, shtypi që mund konsiderohet në Shqipëri, por dhe shqiptar, është edhe gazeta e parë e botuar në kushtet e një perandorie, kushtet e një sundimi otoman, e cila është quajtur I Shkodra. Në të vërtet, I Shkodra është një produkt I reformave të mëdha të Tanzimatit, të filluara prej kohësh, në fakt është gazeta e vilajetit të Shkodrës, e një nga vilajeteve më të rëndësishme dhe më kult që ka pas territori edhe po themi katër vilajetet e mëdha ku kanë banuar shqiptarët. I Shkodra është një produkt I fillimit të shtypit në perandorinë osmane. Është një produkt I reformave të Tanzimatit, të vonuar sigurisht në raport me Evropën, por që në fakt shtypin gazetat, revistat I filluan mbas 1830-s. Imagjinoni sa vonë me Evropën është I gjithë ky proces I jashtëzakonshëm I shtypit, por që në fakt në fund të fundit duhet pranuar se kur filloi ishte në Stamboll, ishte një proces I cili nxori shtypin, kryesisht tregtar, informativ, shtypin I cili jepte të dhëna përmi produktet dhe jepte të dhëna përmbi rregulloret dhe urdhrat e perandorisë, dhe që nuk ishte në rregullim. Po më vonë, duke filluar nga 1850-a, u futën rregullat e shtypit. Taksat, tatimet, copyrighti, po edhe drejta e autorit, filloi në një farë mënyrë edhe letërsia dhe poezia, filluan shkrimet, megjithse shpeshherë në anonimat, ose të pabotuar, edhe shpeshherë me emra të kodifikuar, jo real, por u vendos në një karakteristik gati pothuaj perëndimore dhe evropiane, edhe shtypi në fillim në Stamboll dhe pastaj në të gjithë po themi perandorinë. Në fakt është viti 1867 dhe 68 kur perandoria merr vendim që edhe vilajetet ose qendrat kryesore të vilajeteve do të kishin gazetat e tyre. Dhe normalisht një nga qendrat më kryesore, më të rëndësishme të vilajetit të vilajeteve, sidomos ajo gati-gati më periferikja dhe në kontakt me perëndimin, ishte edhe Shkodra. Këtu fillon edhe botimi i Shkodra në gjuhën osmane. Fillon ky lloj botimi edhe paralel, po thuaj paralel me të edhe Janja, ose gazeta, kështu ishin gazetat e vendeve qendra. Do të thënë, Shkodra e kishte I Shkodra, Janja ishte Janina. Normalisht që në vilajete plotësisht shqiptare, plotësisht në terrene toka dhe popullsi shqiptare. Zakonisht këto gazeta I kontrollonin valikt, pashallarët, sundimtar përmbi vilajetin dhe kishte të bënte në gjuhën osmaniste, më vonë do të trajtoj edhe problemin, do të kenë edhe narrativën time përmbi I Shkodra. Jetë dhëna mi tregtin, mi urdhrat e perandorisë, në një faqe edhe nga çfarë kishte ndodhur në botë ose në perandori, ishin pa emra, nuk kishte emra, nga fundi filluan që të japin të venë në një pseudonim. Njoftime përmi policinë, përmi tokat, përmi pronat, rregullat e shtetit, transportet, në përgjithësi sundonte tregtia dhe rregullat e saj ose arritjet e saj ose reklama që perandoria nëpërmjet gazetave të vilajeteve I bënte vetes. U shkruajt në osmanisht, por ka një shkrim të kodifikuar me emër nën kod të Sami Frashit, I cili propozon për të mirën e gazetës, edhe duhet të jetë nga 1876, që të botohesh diçka edhe në gjuhën shqipe. Mirë, po gjuha shqipe nuk shkruhet, se kjo ka qenë një nga fatkeqësitë e jashtëzakonshme, duke filluar nga Kongresi I Berlinit edhe pastaj nga lidhja e Prizrenit
se nuk shkruhej gjuha shqipe. Ne ishim mbrapa të gjithë tjerëve të cilëve të filluan, domethënë gazeta në Greqi, Selanik bie fjala, ishte në greqisht, në shqip jo. Kjo ishte një emet e jashtëzakonshme, po jo vetëm emet, po ishte fyrje e madhe edhe për shqiptarët. Jo thjesht për ato që e lexonin në që dinin gjithë spanisht. Domethënë vetëm pjesa e lartë bënin një 2-3 klasë medrese dhe dinin edhe osmandisht, po dinin edhe arabisht, dinin turqisht shkurt. Por ishte shumë pak, shumë pak për mësme thanë, pjesë shumë e vogël që i lexonte. Sami Frashi bën edhe këtë, edhe e bën në mënyrë të qartë edhe për vilajetin e Shkodrës. Duhet shkruetur spakut edhe në gërmat, edhe me gërmat osmane, tentativat janë edhe në Shkodër, që të shkruhet shqipja me gërma osmane, që gazetën ta lexonin dhe ata që e pjesë e popullsisë që duan të lexojnë shqip. Ishte një nënkëmbës i bukur i Sami Frashit asaj kohe, por gazeta mori goditjen e madhe në kohën e lidhjes së Prizrenit kur filloi represioni i jashtëzakonshëm. Shqiptarët u çuan, kërkonin me të vërtetë ato që po fillonin ta humnin dhe gazeta humbi atë rëndësinë e saj për 10 vjet. Më vonë filloi edhe nga 1890 dhe pak 1903 derisa vjen Kongresi i Manastirit dhe ajo ka shqipe, po ndërkohë gazetat e vilajeteve filluan pastaj ushtuan shtypi në përgjithësi dhe shkrimet tashmë sidomos me fundin e perandorisë me Abdulhamidin u liru dhe pjesa e shtypit dhe nuk ishte më rëndësi a kishte apo s'kishte gazet i Shkodra në vilajetin e Shkodrës. Por duhet thënë që pikërisht i Shkodra është edhe gazeta e parë që përdorej për shqiptarët, ishte në kuadrin e perandorisë, po në kuadrin e perandorisë ishin shumë shtete në atë kohë, kështu që mund të konsiderohet gazeta e parë e botuar dhe e përdorur për shqiptarët edhe në vilajetin shqiptar. Këto terma në kohën e sotme në kuadrin e perandorisë duken pak absurd, por praktikisht kjo është e vërteta. Ju do të keni mas diskurset tim, do të keni dhe narrativën e cila jep më tepër të dhëna për këtë fakt i cili duhet pranuar si gazeta e parë në perandori, por që kishte të bënte me një vilajet shqiptar edhe sidomos me një emër që pavarësisht se turp që i thonë i Shkodra, metet ajo që ne kemi edhe sot tek sedite që është Shkodra. Historianët dhe bibliografët e shtypit shqiptar deri pak kohë më parë nuk ishin ndjeni të faktit që gazeta i Shkodra ishte botuar herën e parë qysh nga viti 1868. Në botimet e drejta nishpe të bëra në Tiranë përmendet se botimi i gazetës i Shkodra u bë për herë të parë në viti 1879. Por zbulimi i studiuzve turq, si do të shohim më poshtë, shënon një lajm me rëndësi të veçantë dhe për historinë e shtypit e gazetarisë shqiptare. Kjo e bën gazetën i Shkodra gazetën e parë të botuar në Shqipëri dhe vetë Shkodrën, qytetin e parë, me gazetë dhe me shtyp shkronjë. Gazeta e parë që pa dritën e botimit në Perandorinë Osmane ishte Takvim Vekai, kalendari ngjarjeve. Numri i parë doli në vitin 1831, kur ende nuk ishte asnjë rregull për botimet, të cilat vlerësoheshin si veprime individuale. Në kuadër të reformave të Tanzimatit, u pa nevojshme dhe artimi ligjeve dhe rregullave që kishin të bënin me botimet. Për herë të parë, Porta e Lartë vendosi të rregulloj ose më mirë të disiplinoj bazuar në ligj botimet e çfarëdo lloji, përfshirë këtu dhe gazetat. Administrata Osmane nisi nga mesi i shekullit të 19 botimin e gazetave në gjithë qendrat e vilajeteve perandorisë, përfshirë ato në krainat shqiptare. Rregullat e para dolën me miratimin e ligjit të botimeve dhe me ligjin e të drejtave të autorit në vitin 1857, i cili u pasua nga ligji penal në 1858, ligjet e publikimeve në 1864 dhe dekreti sublim i vitit 1867. Mi këtë trual ligjor dolën një numër i madh botimesh në kryqytet dhe në qendrat e vilajeteve, të cilat mbuluan pothuaj hapësirën e krejt perandorisë. Porta e Lartë, po në kuadër të reformave të Tanzimatit, riorganizoi vilajetet ekzistuese, bazuar në rregulloret e vilajeteve të viteve 1864-1867.
Kështu dhe vilajetet ekzistuese shqiptare psuan ndryshime si parashikojnë të rregullore perandorake. Vilajeti i Shkodrës ju nështrua në vitet 1867-68 rregulloreve të vilajeteve dhe pasipsojnë disa ndryshimet kufive, pra të shtrires geografike, si dhe në nëndarjet administrative brënda vetë vilajetit, Sanxhak, Kaza e Nahije, po atë vit në Shkodrë, po atë dritën e botimit, si në shumicën e vilajetet e tjera të perandorisë, për herë të parë dhe gazeta i Shkodra. Mes dyzinave me gazetat që u publikuan në qendrat e vilajeteve në mbar perandorin, studiusi turk Atilla Gergin, renditi ndër të parat e çelura ato që dolën në vilajetet shqiptare në vitin 1868, gazetën i Shkodra, Shkodër osmanisht, dhe gazetën Janja, Janin, osmanisht turqisht. Si pas ti, gazetat e vilajeteve përmbanin lajme rreth sultanit, qeveris dhe emërimeve të zyrtarve publik, mbi institucionet publike të krajinës, mbi dërtim rrugësh, hekurudhash, linjash telegrafike, mbi çështjet e shëndetit, arsimit, ekonomisë dhe policisë. Shkrimet e botuara në këto organe shtypi nuk mbanin emrat e autorëve apo gazetarëve. Një tjetër tipar i shumicës këtyre gazetave është emri i gazetës i njëjtë me atë të vilajetit dhe gjua e dytë e rajonit, Krahas Osmanlishtes, që zinte një pjesë të gazetës. Sipas studiusit tjetër turk, Hivzi Topuz, ato ishin shumica buletine njoftimesh apo gazeta zyrtare të shtetit Osman. A i shtonë më shumë se Girgin në rënditin e ti të botimeve dhe gazetën Selanik, Selanik Osmanlishtët, greqisht 1869, dhe gazetën Aydin, Izmir, Osmanlisht 1874. Gazetet e vilajeteve shqiptare në Shkodër, Janin, Prizren e Manastir, Selanik. As të fillim, as më vonë nuk ishin flet një gjuhë në Shqipe, si që ishin dy gjuhëse shumë nga gazetet e tjera, e me gjitha ato shkruanin për jetën e shqiptarve. Gazeta Janja, Janina, jep në detaje ceremonin e diplomimit të nxënësve të gjimnazit Sozimea, duke botuar në këtë rast dhe deklaratat e drejtuesve të shkollës dhe autoriteteve ushtarake të vilajetit. Disa nacionalistë grek dhe shqiptar dihet që kanë dalë nga kjo shkollë, vëren studiusi Orhan Kolodlu. Gjimnazi Janinës, Sozimea, u bë gjatë lëvizjes Tanzimatit për herë dhe më i pëlqyer, shkroi Eqeren Blora, dhe deri në vitin 1860 ishte një institucion mësimor i kënaqshëm sipas kriteret e Evropës së përparuar, ku mësuan shumë shqiptar ortodoks dhe musliman. Nxënësit e saj vërtitet sillen me vete dhe shtëpit një simpati për Greqinë, por ata dilin prej saj si shqiptar me ndërgjegje të larta kombëtare. Të tillë ishin Naimi, Samio Abdyli, Ismail, Qemal Blora, Abedin Dino, Gjergj Çako, Turhan Pasha e tjerë. Disa nga këto shqiptar patriotë themeluan në Athinë qendrën e parë gjuhësi shqiptare 1874-1880, shkruan ai. Por gjithsesi gjuhën shqipe nuk ja donin ta përdorin në shtypin e kohës, në një faqe të veçantë si gjuhë dytë rajonale, gjë që arritën ta bënin grekët, serbët dhe kombësitë e tjera. Lajmi i përpjekjen për ribotim gazetës i Shkodra dhe gazeta Sabah dhe disa gazeta tjera në mars 1876. Sipas njoftimeve, njëra në faqe ajo do ta kishte në gjuhën osmane dhe tjetër në italisht. Autorit i artikulli, që mendohet ke qenë vetë Sami Frashi, shkruante: gjuha amtare e gjithë popullsisë së Shkodrës dhe rrethëve të saj dhe shumicës popullsisë muslimane e Shqipja, të cilën ata e shkruanin dhe e lexonin me shkronja latine, madje dhe letërkëmbimin midis tyre ata e mbanin në Shqip. Mendojmë se do t'i sillte më tepër dobi qëllimit të një gazete zyrtare nëse njëra faqe e saj, në vend që të botojë në gjuhë huaj, të shkruaj në gjuhën amtare të popullsisë. Kështu do të kishte më shumë ndikim në popullsinë atyre viseve, theksonte artikull shkruesi, që sigurisht është Sami Frashëri. Por gazeta në fakt doli në dritë vetëm pas 2 vjetësh e gjysmë. Vilajeti i Shkodrës ribotoi nga 24 qershore 1879 gazetën e vet zyrtari i Shkodra. Ajo doli për 2 vjet një herë në javë çdo të njëjtë në osmanlisht e shqip në alfabet arab, e drejtuar nga Hysen Pasha. Me 27 qershor 1879 në valën e lëvizjes shqiptare, të udhëqur nga lidhja e Prizrenit, konsulli i Austro-Hungarisë në Shkodër, Friedrich Lippi von Lindburg, e njoftoi Ministrinë e Jashtme në Vienë se me 24 qershor 1879 kishte dalë gazeta i Shkodra në shqip dhe turqisht. Sipas tij, lëndën e gazetës e përgatiti nëpunësit qeveritar qytetit dhe lajmet
për pjesën shqipe i nxirrin dhe gazetat europiane. Sipas tij gazeta ndodhet në ndikimin e valiut shkotësh, Hysen Pasha. Qysh me numrin e parë njoftonte konsulli, ajo shkroi për bosin e pushtuar nga monarkia dualiste Austro-Hungaria, një vit më parë dhe bënte kritika kundër Austro-Hungarisë. Ky lajm i shkurtër botuar në revistën Lekat Shkodrës. Po ashtu Zef Skiroi shkroi në veprën e tij shqiptare dhe çështja ballkanike mbi ngjarjet e Shkodrës në prill 1880. Ditën e 7 majit 1880 në gazetën zyrtare I Shkodra, e cila shihte dritën për herë të parë në shqip dhe osmanisht, u patua një thirrje në shkruar në Ali Pash Gucia, Hodobek Sokoli, Prenk Big Doda, Myftyu Hafiz Efendi, Davut Boriqi, Arqiveshi Karlo Poten dhe Kolçoba në emër të Paris popullit, në cilën thuhej se megjithëse Shqipëria pushoi si qenin në sundimin e sultanit, të gjithë nënpunësit jo shqiptar do të pushoheshin nga puna dhe do të detyroheshin të linin vendin dhe se tani e tutje popullin nuk do t'i bine më askujt përveç se urdhrave të lidhjes dhe këshillave të plejtësisë së fisëve, të cilat do të vazhdonin të ishin ashtu si deri atëherë, të vetmit ligjvënës të shtetit të ri. Në vitin e dytë të jetës saj, 1880, botuesit e saj deklaruan haptasi se gazeta ishte organi degës lidhjes së Prizrenit Shkodër. Ky pohim do të shënonte edhe mbylljen e këtij organi fill pas shtypjes dhe shpërndarjes lidhjes shqiptare të Prizrenit. Në vitet që pasuan, pasi lidhja shqiptare e Prizrenit pushoi se ekzistuari, gazeta vazhdoi të botoi jo rregullisht, vetëm dhe ekskluzivikisht në osmanisht. Gazeta u prodhua në shqipshojnë e Shkodrës për palë palatet qeveritar të asaj kohë në qytet. Studiusit pohojnë se pas mbylljes. Më 1880, gazeta I Shkodrës ridolin dritë dhe në 1897 dhe 1903, por këtë botim të tretë saj ende nuk ka të dhëna. Përshëndetje miq të Anë Heritage. Jam në një disë tjetër, patjetër janë mjediset e televizionit Antena. Dhe sot kam sërish një emision interesant, sidomos në atë cikël emisionet që e konsideroj pjesën e rëndësishme të Anë Heritage që janë dokumentat. Pa diskutim që ato janë pjesë jo vetëm e rëndësishme, po janë pjesë e pashmangshme për sa I përket evidentimit dhe shfaqjes së historisë. Një nga elementet bazë që historia ka dokumentacionin është. Ai është një nga fillimet dhe mbarimet e vërtetësisë në aspektin historik. Në këtë mënyrë është më së drejtë që edhe dokumentat janë pjesëmarrëse të forta, të mdhaja, të rëndësishme edhe të Anë Heritage-it. Historia ka një mrekulli të saj në qoftë se ajo nuk shkatërrohet, nuk prishet, nuk interpretohet, ajo thuhet. Dhe kjo është një nga më të mirat e mundshme që mund të bëjë edhe një emision që ka historinë brenda, narrativën historike, por në përgjithësi edhe në pjesën e shkrimeve dhe asaj që konsiderohet pastaj edhe historia e vërtetë e një kombi dhe historia e vërtetë e një shoqërie në përgjithësi. Desha që të trajtoja edhe emrat e sundimtarëve. Miqtë Anë Heritage, ne nuk vim nga hiç. Kanë dashur dikur edhe në kohë ideologjike që të na bënë sikur po vim nga hiç, sikur bota, natyra, historia e një kombi, e një shteti, e një qyteti fillonte në një moment. Në fakt, sidomos Shkodra nuk vjen nga hiç. Por edhe sundimtarët nuk vinë nga hiçi. Në këtë rast, domethënë është një nga mrekullitë më të mëdha të mundshme, të cilat kanë një raport të çuditshëm me elementet bazë që karakteristikat në përgjithësi të raportit historik që ka qyteti me shoqërin e prishin në qoftë të se nuk merë parasysh pikërisht historia edhe sundimtarët edhe njerëzit e mdhej. Unë për filloj nga Mesjeta, sepse në emisionet e tjera kam trajtuar edhe pjesën ilirike, pjesën romane, edhe pjesën e sundimtarëve dhe pushtimeve. Por në pjesën e rëndësishme të Mesjetës, duhet të fillojmë me sundimtarët.
Dhe fillohet nga 1360, 1367 me Balçën, Balçën e parë. Janë pikërisht studentarët e Shkodrës. 1367, 1370, Strazimiri. 1370, 1380, Gjorgji. 1380, 1385, është Balça i dytë. 1385, 1404, është Gjorgji i dytë. 1404, 1421, është Balça i tretë. Venecia, normalisht janë sundimtarët, është Shkodra kthehet, bie në dorëzohet, ose më mirë të themi, është pronë tashmë e Venedikut, dhe periudha e Venecës është 1396, 1479, 1421, 1479. Mirë po, vjen momenti që është edhe pushtimi turk, është 1479, 1900 pikrisht, nësa e se emisione të mijat, i famshmi vit 1913, rrëfimi nga Marazes, lufta dhe pastaj largimi si i pushtuesve Marazes, po njëkohësisht edhe një sundimi, pushtimi, bashketese, sundimi po themi i otomanëve, shtetit osman, perëndorisë, Turqisë. Guvernatoriati i turkëve, i thonë italian, po në fakt është vilajeti Pashalleku. 1731, në fakt të dhënat janë shumë të pakta, duhet me pas dokumenta të vërteta turke. Ajo që mund të fillohet normalisht me emra dhe me mi emra është 1735-1740, Süleyman Pasha Çavuşoğlu. Edhe këtu fillojnë emrat e vërtet. Në përgjithësi para kësaj periudhe ishin komandant ushtarak, shpeshherë edhe pa emra të mëdhej, thjesht kishin një garnizon ushtarak, dhe Shkodra në ato vite, sidomos mas 1479 është dorëzimi i saj, dorëzimin nga Republika e Venedikut pikërisht portës lartë, është një qytet që varfërohet në përgjithësi nga ekonomia, nga kultura, nga gjithçka e mundshme që ishte në shkëlqim të periudhës si venedikase, por edhe më përpara kësaj periudhe. 1440, 1740 dhe 1747 është Yusuf Pasha Çavuşoğlu. Fillon një farë dinastie. 1746, 1750, Mehmet Bushati fillon dinastia e madhe. 1755, 1757, Omer Pasha në pikërisht në këtë periudhë. Mehmet Pasha Rustendili, Mustafa Pasha, vjen i madhi Karamahmut Pasha Bushatliu, Ibrahim Pasha, është dinastia e madhe, Mustafa Pasha, dhe pastaj 1831-1832 është Morali Namik Ali Pasha. Pastaj 1833-1835 është Behram Begu, 1838-1848 është Hasan Pasha, 1842-1843 është Reza Pasha i parë, 1843-1854 Osman Mazar Pasha, 1854-1856 është Ala Pasha, 1856-1857 është Mustafa Pasha i parë, 1857-1858 është Abdi Pasha i parë, 1859 është Mustafa Pasha i dytë, që s'ka lidhe me Bushatlite, 1863 është Aziz Pasha, 1864-72 Ismail Pasha. Deri 1873 është Seket Pasha, 1704-75 është lidhja e Prizren që bën lëvizjet e jashtëzakonshme, dhe
me të vërtet nuk kemi sundim të vilajetit nga Turqit. 1875-1877 është Dervit Pasha, 1878 është Ali Pasha dhe njerë, 1878 është Hüseyin Pasha, 1879 është Reza Pasha i dytë, 1888 është Dervish Pasha i dytë, 1893 Abdul Kerim Pasha, 1894 është Osman Pasha, 1805 Abdullah Pasha, 1896 është Abib Pasha, 1897-1901 është Kiazim Pasha, 1902-1903 është Shakir Pasha, 1903-1905 është Haydar Pasha, 1905-1906 Mustafa Nuri Pasha, 1906-1907 është Salih Seki Pasha, 1908 është Sefedin Bek, kolonel turk, 1909-1910 është Bedri Bek, 1911 Nedim Bek, 1911 Esat Pasha Toptani, 1912 Şevket Tërgut Pasha, 1912-1913 Hasan Riza Pasha. Këto janë emrat e sundimtarëve, duke filluar nga periudha, po themi periudha Balçajve, sundimtarëve të Shkodrës, periudha relativisht e gjatë e Venedikut dhe pastaj sundimi otoman, i cili në fillimet e tij nuk ka as regjistra dhe as rregulla që ne ti disponojmë, se patjetër në Turqi duhet të dinë se kush janë gjeneralët ose pashallarët, po themi, sundimtar të një vendit pushtum ose sapo të pushtum që ishte Shkodra, dhe në një farë mënyre në një sundim të ashpër të egër i cili ju dha, largoi qytetarët shkodranë, sidomos qytetarët venedikas, dhe pastaj krijoi mundësinë e më vonshme të, sidomos me Sulejmanin e Madh, të afrimit të qytetarëve të tjerë të mbushë Shkodrës me qytetarë të tjerë, sidomos nga rrethinat, nga malet, ashtu si ku në Shkodra gjithmonë është shtuar si qytet duke mbushur nga periferitë e saj, nga shumë shqiptar, të cilët pastaj ndruan dhe religionin në kushtet e reja dhe mbushën Shkodrën, cilën po trashëgojmë edhe sot. Në dokumentacionin që disponoj, sidomos ato që kanë qenë në arkivin e Muzeut të Shkodrës, kam të fotografuar një ndryshkrim të Kol Gurakuqit. Janë ndryshkrimet të tij të vitit 1919 të dramave dhe vënien në skenë të pikërisht atij prodhimi fantastik që Shkodra kishte në teatrin e parë, në raport që kishte me një nga mrekullit e mëdhaja që ka pikërisht qyteti i jashtëzakonshëm. Kam për shembull, ju shihni tash në ekran, ndryshkrimin e Kol Gurakuqit, quajtur Vjollca, tragjedi në 5 pamje, që sa bukur e shkruan në Shqip, 5 pamje. Për Kol Gurakuqit 1919. Shumë interesante është me shkrimin e tij, edhe njëkohësisht me atë vjetërsinë e pamjeve, cila të le pa fjalë kurdo që të kuptosh realisht jo vetëm vjetërsinë, por edhe pasionin e jashtëzakonshëm në pamundësi të kushteve normale si në gjithë botën e qytetërume. Por ka një gjatë mrekullueshme tjetër që është Shqipnia. Është një nga është munduar që ta bëjë edhe shkrimin e bukur edhe të mrekullueshëm. Është një pamje edhe pa tjetër është një mrekulli e cila vjen në sytë tuaj edhe në sytë tim duke krijuar idenë e mundit të madh, e pasionit të madh, të cilën ato njerëz të asaj kohe
e bën jo thjesht se donin të nxirrin edhe veten. Natyrisht që njerëzit duan të kenë ekzibicionizmin e tyre, talentin e tyre në demonstrim. Por titulli është Shqipëria, Shqipnia, Shqipnia është quajtur idyll. Idyll në fakt është një gjë në kohën e sotme idilike. Është gjithaj pasion i madh i cili i bën të njerëz të jenë jo vetëm të mëdhej, por në fakt i bën edhe të jenë patriotë të jashtëzakonshëm. Pastaj është edhe famshmja Erminia e Vorfër. Edhe që është vendosur në skenë, edhe më vonë do keni një raport të shkëlqyer edhe me vendosjen skenë duke parë posterat e asaj kohe. Erminia e Vorfër është vendosur edhe është dram dashurie e ka quajtur Kol Gurakuqi, është pikërisht në vitin 1919. Jemi në kohë gubernatoriati akoma dhe imagjinojë tash Kol Gurakuqi çfarë bën në kohë të vështira, në kohë të një pasigurie të jashtëzakonshme si të qytetit, po njëkohësisht edhe kombëtare, vendos një dramë dashurie me tre akte edhe një tablo. Janë mrekulli të cilat vijnë me anë të këtij lloji dokumentacioni dhe që na bëjnë që të mendojmë shumë për të sotme, të reagojmë më tepër për të sotme, në cila me të vërtetë është për të vendosur në raport me atë kohë dhe pastaj të nxirret konkluzioni përmi patriotizmin, përmi qytetërimin, përmi lojrat e tepërt të atë kohë, të sotmet dhe atë pasion të jashtëzakonshëm, atë mrekulli të jashtëzakonshme. Tash do keni edhe posterat, ndërkohë që flasun do të shihni edhe Erminia e Vorfër, më falni. Është vendosur nga shoqëria Vllaznia me jë, është që të shfaqet në 10 gusht në orën 6, frenisht në orën europiane, si vendan në sallë të kinos, prej shoqënisë Vllaznia, Erminia e Vorfër. Dram dashnore, në tri pamje, shkruar lirisht mas një sfaqën e kinematografik prej Kol Gurakuqit. Shkruajt aty edhe dirigent Luiq Kakarriqi. Pastaj jepen emrat: Viktor Pauli, një tregtar, Kol Mjeda, Madalena, shoqja e tij, nosa luhet për pot njëtit personazh, Vicenci, djali i tyne Lindeta, Marko, kryeshtori besnik i Vicencit, Kel Feta, Filipi, shërtor, si më thanë, Jonus Buliqi, Eduardi, shoku i Vicencit, Jonus Tafilaj, pastaj është Teodora, Erminia e dashtuna, nuk japin emrin se kush e kanë luajt, pa kanë luajt mashkull. Më vonë ka një, do të nxjerrin dokument ku është luajt edhe nga një femër, cilës nuk e japin emrin. Pastaj është Mikeli, jati i Erminjes, Ali Borshi, Bartolomeu, mjeku i qytetit, Omer Rushdia, dhe mos gabojmë, Kola, shërbëtor i mjekut që luhet nga Muhammed Reçi. Është edhe posteri tjetër, i cili është shumë interesant edhe ky. Katër caqet temelore, program. Pjesa dytë është e tratumja. Edhe këtu janë emrat e femrave. Kjo është katastrofikisht interesante. Kjenë keqë që flasë këshu me guximin e jashtë zakonshëm të atyre vajzave, motrave, grave të asaj kohë, të cilët luanin në teatrë. Luanin në teatrë në një pjesë interesante dhe shiko se si paraqitet, si shkruen emrat në posterin. Adelaidea e Helmuzhanit, për temi. Gisela Deteskini jepet me emër, Kristina e Zef Gjonet, Pina e Zefit Gjone, Nikolina e Kelkodhelit, Dominikina Deteskini, Ninja e Tom Naracit, dhe Spina e Joakim Kokoshevicit, Karitina e Kolicit. Janë me emrat edhe jepen edhe kujtësht, se mund tjetë edhe të vogla në mosh, ose mund tjetë edhe
që nuk ka dëshirë dalë edhe mbi emri, por në përgjithsi jepen në mënyrë të tillë. Është e Trathumja, për shembull, dramë me 5 akte. Po kështu jepen, ju di keni në ekran, jepen emrat e femrave, e grave, e motrave, të një shkodre fantastike e cila thyen tabut në një kohë tepër të vështirë, në një kohë që ishte shumë e vështirë ta bëje. Por shkodra, pa tjetër, lagjet që afroshin perëndimit, lagjet si Gjuadoli, Sarreqi, po tentonin dhe po bonin atë që konsiderohesh. Pa tjetër, këto lloj klubesh kishin në përbërjen e tyre edhe qytetarë musliman, i patë emrat. Shkodra në përgjithësi e gjitha po lëviste drejt perëndimit me shumë vështirësi, por po lëviste. Dhe këtë nuk e bote në mënyrë të veçantë as shteti, as bashkia, as po bën të shoqëria. Po e bënë njerëzit e kulturuar, njerëzit me tendenca perëndimore, po e lëviznin Shkodrën drejt me të vërtet afrimit në mënyrë ashtu të butë, të vogël, gjysht të ndrojtur, po nganjëherë edhe tepër të thekshëm me perëndimin. Po kaloj te një dokument tjetër. Dhe fillojnë dokumentat e bashkisë Shkodrës. Ky është një dokument që tregon interesin e bashkisë të Shkodrës në 1916 për njerëzit me aftësi të kufizuar. Shikon, në 1916, miqtë e Anë Heritage, bashkia e Shkodrës ishte organizuar nga austriakët, nga Korps Komando. Austriakët po futnin për herë të parë element perëndimor të administrimit qytetar shoqëror në bashkinë e Shkodrës. Ishim ndarë nga beledia e famshme dhe kishim hyrë nga te bashkia moderne. Bashkia moderne është e para e vitit 1913, e krijuar nga Internacionali, por në kohën që po flasun, 1916, kemi të bëjmë me bashkinë që organizonte Gjenerali Trollman. Ishin zgjedhur njerëzit, ishin vendosur aty, ishin zgjedhur pikërisht nga korps komanda, nuk ishte por zgjedhje normale. Ishte vendosur një kryetar bashkisë, siç ishte Musa Juka, dhe shumë elementë tjerë qytetar të Shkodrës, dhe kishin formuar brenda bashkisë Shkodrës dhe sistemin se si mund ndihmoheshin njerëz me aftësi të kufizuar. Bashkia e Shkodrës me këtë dokumentin shikohen paratë dhe mundësitë, franga që jepeshin për njerëz të rëndësishëm që kishin kontribute, dhe bashkia e Shkodrës merrte përsipër që t'i ndihmonte. Quhesh akoma jo bashki, po perlimtare, fantastike si fjalë. Nuk e luten austriakët fjalën perlimtare, përkundrazi ju pëlqente. Por dhe qytetarët shkodranë, duke filluar nga Musa Juka, nuk e luajtën fjalën perlimtare, atë që formuan në vitin 1913, me 20 majt vitin 1913, që u kolorizua akoma më mirë në gusht, në fund të korrikut të gushtit 1913. Edhe pikërisht këtu janë edhe legët, edhe firma e kryetarit bashkisë, po themi legët frangat e asaj kohë, bashkë me vulat për kace, atëre mirë që venin firmën, po kishin edhe vulën personale njerëzit. Ishin akoma vite fantastike në këtë lloj drejtimi. Bashkia e Shkodrës merresh edhe me, në 1916, merresh edhe me njerëzit me aftësi të kufizuar. Këtu fillojnë janë 2-3 dokumentat që tregojnë në një moment të vështirë të vitit 1920-1921, ku qeveria e asaj kohe kërkonte fuqizimin e reparte ushtarakeve, gjandarmerisë, po kryesisht ushtrisë. Dhe çka kishte bërë shteti asaj kohe? Shteti 1920-s, Shkodra ishte guvernatoriate, guvernatori i parë shqiptar ishte Ahmet Zogu. Kërkonte ndihmë nga qytetarët për të mbajtur ushtrinë, për ta veshur ushtrinë, për të blerë ndonjë armë, për të vendosur gazem, për të ngrënë dhe për të veshur. Dhe qytetar shkodran, kam shumë lista, po kam paraqit 2-3 dokumenta,
që kanë një emrat e tyre, qytetarë musliman dhe katolik, dorëzojnë frangat dhe napoleonat për të ndihmuar ushtrin. Imagjino sa qytetarët, un kam një listë gjatë me rreth 150, në mos gabojmë 153 qytetarë shkodranë që kanë mbledhur sasi impresionante të frangave arë dhe napoleonave ose dupjeve dhe lirave turke të harta për të ndihmuar ushtrinë asaj kohë. Këto janë dokumentat e ndryshme që vërtetojnë me firma dhe qa mjaftonte? Mjaftonte të bëhesh një listë, vesh emni i personit, si kundër rast, si kundër po e shifni, vendosesh protokolli, një datë, sasia e aty në frangave arë që ishin, dhe bashkia e Shkodrës i merrte, pastaj nëpërmjet një komisioni dorëzohesh ushtrisë dhe aty mbleheshin. Ishte një komision tjetër pastaj që i komandonte, dhe gjitha kjo bëhesh me një transparent gati fëminore, ja, kupton që askush nuk mendonte që këto ndihma për shkakun mund vjedheshin. Ose nuk bëhesh fjalë, nuk kishte asnjë lloj koncepti, asnjë lloj ideje në kokë se ndihmat që jepeshin për ushtrinë, për të forcuar ushtrinë asaj kohe, që do mbrohesh edhe nga serbët, nga malazezët, po edhe nga çdo lloj sulmi tjetër, siç mendohesh në atë kohë. Mos harrojmë se pikërisht në vitin 1921 Shqipëria njihet pas edhe në aspektin ndërkombëtar. Shumë të sinqert edhe shumë të vendosur për pikërisht mbajtur ushtrinë për ta veshur atë, mirë mbajtur edhe ta kishin në kazermë të gatshme për të përballë çdo lloj sulmi. Unë kam nxjerr vetëm tre dokumenta, në fakt janë shumë dokumenta që për rrobat e ushtrisë, për ta pagu, bile aty ka edhe që ushtria të bënde dhe stërvitje. Shumë interesante, jashtë zakonisht interesante. Kemi një dokument tjetër shumë interesant në konceptin e shtetë formimit edhe në konceptin e daljes Shkodrës mbi çdo lloj qyteti tjetër. Në 1920 ishte një pa frikë, mund ta them, të një rrëpullie jashtë zakonshme e devizave të ndryshme, legve të ndryshme në Shkodër. Ishte një qytet pothuaj internacional që kishte pas komandim dhe sundim internacional, pushtime, sidomos ai austriak, pavarësisht se nuk ishte një pushtim i vërtet, sesa ishte një administrim nga austriakët. Pastaj guvernatoriat me britanik, me francez, derisa erdhi guvernatoriati i Ahmet Zogut dhe qeveria shqiptare e Kongresit të Lushtjes edhe më vonë. Por në vitin 1920 në tregun e Shkodrës qarkullonin monedha dhe kandoneta të ndryshme. Për ta lehtësuar në marrëdhënien shitës blerës, Bashkia e Shkodrës emetoi, prodhoi leta me vlerë 5, 10 dhe 20 qindarka, të garantuar me shumën 50.000 franga argjendi. Siç ndodhi, ishte një kaos i jashtëzakonshëm. Por ky kaos shprehej pastaj edhe në rrënimin e disa tregtarëve të vegjël, në pasurimin e disa të mëdhejve dhe në dominimin e tregut informal, por njëkohësisht edhe matrapasve të jashtëzakonshëm edhe rufianëve që natyrisht edhe në kohë lufte edhe në kohë vështirësisë përfitojnë. Bashkia e Shkodrës emiton, pikërisht e prodhon këtë lloj bilete, po themi, ose letre me vlerë dhe ja shpërndan popullit për të barazu tregun, ndrimin dhe për të ndaluar me aq sa mundesh spekulimin. Mirë po, kjo gjatë duhesh garantu me anë të 50.000 frangave argjendit cilën morën ndim nga qeveria, është e vërtet, nuk ishte një kushe diçfarë, por më tepër arritën që të stabilizojnë arken e bashkisë dhe ta fuqizojnë atë edhe mendima individës cilët kishin me të vërtet dëshiren që kjo devizë qarkullonte të stabilizonte një herë për gjithmonë, derisa të fillonte leku i ri edhe tregu në Shkodër. Më e bukura ishte se kishin shkruar aty, ishin kjo devizë ishte me firmat e kryetarit të parlamentarës ose bashkisë, filloi të quhej bashki, sekretarit të saj dhe ekonomistit, por e bukura ishte se shkruhet. Njerëzit i marrin me kënaqësi dhe
ishte në deviz të pikrisht kësaj letre me vlerë, ose po themi kësaj bilete që po zëvëndësonte lekun. Janë interesante sepse e bëjnë gjithmonë edhe më të bukur, po themi, atë raport historik që ka Shkodra me veten dhe qytetërimin e saj. Këtu kam një dokument interesant të ministrit më, po themi, të kohës së mbretërisë, më guximtar dhe më, si them tash, me qëllime reformimi të sistemit arsimor shqiptar. Edhe është pikërisht Mirash Ivanaj. Mirash Ivanaj ka qenë edhe mësues në gjimnazin e Shkodrës, ka qenë edhe mësues i babës time dhe shumë baballarëve tjerë si puna ime në moshë. Ka qenë një mësues i dashur për to, por njëkohësisht edhe një patriot i jashtëzakonshëm i vendit vet. Ahmetzogu, duke e pasur edhe kundështar të jashtëzakonshëm politik, e vendos ministër të arsimit. Një ditë e tretë dhe pasi kishte lexuar 2-3 artikuj shumë të ashpër të Mirash Ivanajt kundra mbretërisë, kundra monarkisë dhe vetë kundra Zogut, i thotë masi e tretë dhe Mirash Ivanaj kujtojnë se e kanë marrë për të arrestuar, i thotë, po mirë marrë miku jem, ti që më kritikonë që shkruar, pse nuk e bënë ministrin ti, hajde bëja ministrin ti. Ato ide tuja që nuk kam ne i përkra dhe unë, mund t'i bësh edhe akoma mirë duke qenë ministrë. Kjo është historia, por për këtë histori do flasim në një emision tjetër. Se si e sjell monarkia, po shpeshherë edhe Ahmetzogu me kundështarët e tij. Patjetër që mund t'i sjell keq, patjetër që mund të ketë bërë edhe gjëra sikundër historia shkruan, por ka bërë edhe gjëra të tilla të cilat historia, prandaj e thash në fillim, historia duhet thënë, duhet tregu ashtu sikundër është, pa e përpunuar, pa e sidomos deklasifikuar dhe klasifikuar. Një historiani nuk i del për detyrë sidomos deklasifikimi. I del për detyrë të tregojë atë çfarë është e vërteta. Dhe si çfarë thotë kjo qarkorje e datës 19/11/1934. Kemi konstatuar thotë se personeli arsimuar deri më sot është rrëfyë pothuajse krejt indiferent dhe i pa interesuar përse i përket kërkimeve dhe mbledhjes së sendeve arkeologjike, historike, artistike, etnografike, ndonse duhet të ishin flamurtarët edhe shtytësit e kërkimeve të tilla. Porositin pra me mbledhun jo vetëm ato sende që ju duken bleshme e të denja për të ekspozuar në sallat e muzeve kombëtare, ose që mund të shërbejnë për ndërçimin e kohëve të lashta të popullit të atdheut ton, por edhe me na raportu, thot, gjatë e gjanë migër madhat, eventuale vorret vjetra ose çdo send tjetër që mund të rregjë vëmendjen në rajonin ku veproni. Janë shpërnda inspektoriateve arsimore, drejtorive arsimore nëpër qytetet e mëdha dhe rrethe, dhe ministri i arsimit Mirash Ivanaj. Mbretëria shqiptare, Ministri i Arsimit, Seksioni i Arsimit të Mesëm, numër 5595. Me shqarkore originale. Kur them originale, unë e kam skanuar, e kam fotografuar. Fantastike. 1934, Ministri i Arsimit kërkon që të vendosi raportin e tretë që ka edukimi, sepse ishte një ministri arsimit, por në fakt është një ministri edukimi, edhe që donte, pa tjetër në atë kohë, të kryonte edhe pjesën kulturore të muzeve, arkeologjisë, sendeve që vinë nga lashësia, veprave monumentale, dhe kujdesin që në këtë rast në shtetin e ri, shtetin e vogël shqiptar, duhet të rregonte për pikërisht kulturën tonë të ardhur në kohë. Nuk ishte buxhete, por ama ministri bën thirrje që është detyrë e mësuesve, është detyrë e sistemit arsimor që të fillojnë të ndërtojnë pikërisht ato muze me sendet antike të vjetra për t'i ruajtur, për t'i mbrojtur, por njëkohësisht edhe për t'i raportuar. Është fantastike kjo qarkore e parë e vitit 1934. Më vonë është formuar edhe sistemi arkeologjik dhe sistemi i vërtet i vlerave të jashtëzakonshme që kishte në atë kohë, kërkesa për të pas edhe
muzeet, galerit e vendit. Prap du t'jemi këtu me një dokument të Mirash Ivanajt. Është një dokument i vitit 1934 dhe ky, i qohet seksionit arsimit. Është e bukur kjo sepse ka të bëjnë me një nga njerëzit e rëndësishëm të sportit shkodran, ose zotni Fet Bizdarit, një nga njerëzit e shkëlqyer të krijimit, si para shlirimit, po dhe mas shlirimit të sportit shkodran. Shiko çfarë letre i dërgon drejtorisë arsimore në Shkodër, ministri Mirash Ivanaj. Zoti Feti Dizdari, thot, maturanti degës normale të gjimnazit atyshëm, i është drejtu kësaj ministrie për një lutje ku kërkon një bursë për medal i shtetit për me frekuentu një kurs për edukimin fizik. Ti njoftohet të interesume se tash është te për vonë dhe në qofë se për vitin e ardhëm. Kam i dërgu e një kjo ministri atlet për me frekuentu e kurset e duna, lutje e ti do të meret në konsiderat. Mirash Ivanaj, ministri i arsimit. Përse Nxora? Nxora për të tregu në shmërnin e një funksionari shtetit që e ka seriosisht me shtetin e seriosisht dhe sinqerisht me shtetin. Në fakt, e shof kohën që i përkon, edhe naturisht që zotni Fet Dizdari ka kërku që të shkojnë, specializohet diku, është një, ka paska qenë maturant në 1934. Dhe me sa duket, ajo kohë përkon edhe me vonesën, si duket ka qenë me disë kohëve, që aji kurs ose aty ku ka kërku, ose dhe letrat nuk kanë shkuar me njëherë, kanë plotësuar kushtin që është vonuar, shkurt. Por ama, ministri i arsimit thotë që në qoftë se po ky person është i interesum në vitin e ardhshëm, kjo ministri pa pas nevojën që të bëjnë lutje të tjera, ka me dërguar thotë për me frekuentu kurset e duana. Lutjet do të merret në konsideracion. Domethënë e bën të prebe më një herë që shiko, djalë, kësaj radhe nuk mujtë me shku, po radhën tjetër, edhe sikur mos dushti me shku, ne jemi gati me të shku. Pra, kemi të bëjmë me një interes edhe përsa i përket fushës sportit, sepse vetë Mirash Ivanaj nuk ka dhënë edhe atë fizikultur ka dhënë. Ishte një person i cili ishte i mirë ditur në të gjitha drejtimet, sidomos për një nga kulmet e shkollave shqiptare, si është gjimnazi i Shkodrës. E letër shumë e bukur, është një qarkore shumë e bukur e ministrit Mirash Ivanaj. Këtu kam një dokument tjetër. Kam dokumentat bashkisë Shkodrës, të llogaritarit bashkisë, për shfrytëzimin e urës bunës. Në vitin 32 janë dokumenta urës drinit, urës bunës. Bash me pages, kalohesh me pages. Dhe thot këtu, që prej datës thot 30 korrik, 26, deri në datën 27, të ardhët nga ura e drinit kanë kapë shumën frangar. Kjo është interesant e fort, sepse ato pare kanë met një aty. Janë individit ku, janë gjetë se kush është ky fond, janë të palosura. Dhe llogaritari i bashkisë i gjen, i rrugullon, i sistemon dhe në 32-shin i thotë që shiko këto pare janë se kanë ardhur nga shfrytëzimi i urës bunës. Kjo është fantastike. Edhe atëherë ka qenë burokracia e pa kuptueshme edhe nganjëherë edhe e pa marrën vesh dhe abuzuese. Por që t'jenë palosura, ato pare që janë të 26-ës e deri në 27-ën, që nuk janë përdorë, kanë metë aty, dhe që të deklarohen 32-ën që janë këto, kjo është fantastike. E jashtë zakonshme dhe është në dokumentat që unë mund të paraqes e fotokopjume. Prapë edhe kjo është një dokument tjetër, pop nga llogaritari i bashkisë e thot, po dhe kjo është gjetë nga 26-27, janë frangari 10.950, llogaritari i bashkisë. Është fantastike,
kur dokumenti është në 13/6/1932. Kush e di si ka mbet në ato shqyrtare, kush e di si është ndodh bashkia e Shkodrës në ato funksione. Kush e di çka ndodh si dokumenta, kush e di se ku janë lëshuar paret në bankën e shtetit shqiptar dhe ku kanë mbet. Tani llogaritari i bashkisë kur vjen edhe një kryetar bashkie shumë i rëndësishëm i asaj kohe, bën të gjithë apelin e financave, fillon e bën kontrollin e jashtëzakonshëm, atë gjinën edhe paratë, frangat e asaj kohe për shfrytëzimin e urës së punës në periudhën 26-27. Janë dokumente që tregojnë një mrekulli si nga interesanti, apo njëkohësisht edhe nga jo që konsiderohet ndeshmëri financiare e bashkisë Shkodrës në ato vite. Po shkoj ke një dokument tjetër. Është prapë, pas kanë qenë tre dokumenta të urës bunës, edhe kjo është viti 27, edhe këtu qenë kanë 51.100, imagino që farë shifrash fantastike, për një periudhë kohë jo fort gjatë, që ura e Baçalekut, ura e Drinit, kështu thonë Drinit, pa tjetër, nga njerë dyshon njeriu se ka pas edhe një urë Drini, e cila nuk ekziston ma, por nuk bëhet fjalë për atë urë Drini, se sa bëhet fjalë për urën pikrisht urën e Baçalekut. Këtu kemi një dokument tjetër. Ku Bashkia e Shkodrës jep para dhe kontribon për blerjen e veglave muzikore për shkollën e Parrucës dhe shoqërinë Rozafat, viti 1932. Nëse duket i kanë gjetë parë, bëj shaka. Kishte Bashkia e Shkodrës kishte dëshirën që të zhvillohej pikërisht pjesa artistike, si në shkolla ashtu edhe në dhe bëte sponsorizimin, blinte vegla muzikore si për shkollën e shtetit, shkollën e Parrucës, por edhe për shoqërinë Rozafat. E bën me një, këtu është një urdhën pagesë, poshtë urdhën pagesë jep arsyetimin, jep edhe komisionin, vendosin dhe firma, duke filluar nga ekonomisti llogaritare që quhen atëherë edhe njëkohësisht disa anëtarë të bordit, por jep edhe arsyetimin që pse bëhet pikërisht ky donacion. E fundit, si dokument është një dorëshkrim i formimit të shoqërisë Bashkimi Sportiv Shkodran në vitin 1935. Është pikërisht i drejtohet inspektoriatit të arsimit, është drejtërisë arsimore në 35-ën. Shkrytari është Maliq Bushati. Pastaj janë emrat mëdhenj, Hysen Loja, Tejp Shkodra, Luis Shala, Ameda Shikja, Qazim Dervishi, Filip Lupi. Shoqënia ka të regjistruar, thotë, tregojnë edhe vështirësinë e tyre, por njëkohësisht duan që dalin si një shoqëri, është Bashkimi Sportiv Shkodran. Ato i luten edhe bashkisë, edhe inspektoratit ose drejtorisë arsimore, që edhe të ndihmojnë, por njëkohësisht edhe të pranojnë këtë lloj organizimi. Dhe ky është dokumenti i cili është paraqit si formim, si raport institucional që ajo drejtori arsimore dhe pastaj nëpërmjet drejtorisë arsimore në Bashkinë e Shkodrës të pranohet formimin e shoqërisë Bashkimi Sportiv Shkodra. Domethënë emri është Bashkimi Sportiv Shkodra. Miqtë e anëritesh, këto ishin dokumentat që tentova dhe i përcolla ke ju. Unë nuk do rresh së treguari dokumenta, sidomos të shtetë formimit, bashkisë, kryesisht bashkisë, për dhe shtetë formimit shqiptar që ka të bëj me Shkodrën. Ato dokumenta nuk bëjnë thjesht krim nostalgjie. Ato dokumenta duhet të tregojnë që shteti është i vështirë, raporti që ka shoqëria me shtetin në krijimin e tij është shumë i vështirë, por nuk është se nuk janë bërë përpjekje. Nuk është se s'ka veprime të jashtëzakonshme, sidomos veprime të asaj lloj burokracie që kanë ndeshmëri dhe sinqeritet brenda.
dhe unë pikrisht këto dokumenta nxjerr. Sepse në fakt jemi mësuar që gjithmonë ta interpretojmë çdo gjë burokratike të shtetit keq. Të shajm gjithçka, të ankohemi për gjithçka. Por nuk duhet harruar që përveç fakteve që nuk na nderojnë, që janë sot kanë qenë edhe dje, ka dhe shumë akte, ka dhe shumë fakte që e nderojnë edhe zyrtarin shqiptar, nderojnë edhe bashkinë Shkodrës, nderojnë edhe aktet normative të tyre, edhe veprimtarinë e tyre, sado në padjeni të një shteti, po themi, me trashëgimi të gjatë në kohë, siç ishte për shembull shteti që mund të kishin austriakët ose si mund të kishin mbi fjala gjermanët ose italianët ose francezët, por ama sinqeritetin dhe dashurinë për të bërë shtet, nuk është se nuk do ta nxjerrim edhe duhet ta mohojmë. Absolutisht jo. Duhet ta pohojmë dhe pohojmë me qëllimin për të shikuar në të ardhmen pikërisht me këtë bazë logjike. Mund të gabosh, por spaku të spaku ta kesh me dashuri, me sinqeritet, me ndershmëni dhe sidomos me seriozitet pikërisht vulën, firmën, atë që konsiderohet dhe pjesë burokratike shumë e rëndësishme për krijimin e shtetit, për krijimin e urdhrit, zbatimin e ligjit, për njëkohësisht edhe për pikpamjen e jashtëzakonshme që duhet të ketë një shtetar përmi atë që konsiderohet pjesë e rëndësishme e shoqërisë dhe që komandon lidhjen që ka shoqëria me brendtarinë e saj të përgjithshme dhe që është shteti. Dhe pikërisht kjo, me anë të disa dokumenteve, nënkupton dhe nxjerr pastaj akoma më qartë atë që Shkodra ka pas gjithmonë, do të ketë gjithmonë pavarësisht uljeve dhe ngritjeve dhe burokraci, shtet dhe njëkohësisht pushtet i cili ka qenë edhe i sinqert, ka qenë edhe serios.